Vazhdojnë luftimet në lindit Ukrajinës, se fundi separatisët rebel ka rëzuar dhe një avion u shtarak në Luansk, me se 29 të shtarë Ukrajinës kanë gjitë rëvdegen, surmin dhe aeroplanit duke konfirmua dhe nga Ministria e Mbrojtjes të Ukrajinës, Aeroplani ishte duke transportuar trupa dhe pajsi u shtarake dhe po bëhe gati për të tullur në aeroportin e qytetit. Incidenti me fundit ka ardhur më pak se njapë pasi trupat rebele pro-ruse, kanë dërmarë një seri sulmesh dhe i forsëve të Ukrajinës në aeroportin dërkumtar të Luanskit, Aeroporti ka qenë në kontrolin qeveritar ndërkoj që rebelet kontrolojnë dhe pjesën më të madhe të qytetit. Luanski është qyteti kryesor në një prej rajor në vilindore ku separatistët për Rus kanë shpallur pavarsin nga Kjevi. Një operacion antiterrorist në Ukrajin ka shkaktuar së paku 270 njëres të vdekur në dy muajt e fundit, një që shtetet e bashkurat e Amerikës kanë dekleruar se separatistët kanë përdorur edhe tanke që kanë ardhur nga Rusia. Si pas Departamentit Amerikan të shtetit, Rusia pretendon se këto tanke u janë marë forësëve të Ukrajinës, por as një njësi nuk ka qënë duke vepruar në këtë zonë, si pasaj, shtetet e bashkuarat e Amerikës janë të bindura se tanket kanë ardhur nga Rusia. Shfaqe e tyre në rajonit e Doneskit rikëthen darjen mes Moskës dhe Kievit, ndërko që Rusia ka mëuar lidhje me e tankeve në Ukrajinë.